Ardi Iveliu ka dhe ndorheqen nga posti drejtues i agjensisë së mbikëqyrjes policore. Ende nuk dihen arsyet e këtij vendimi, ndërsa akoma nuk ka njoftim zyrtar nga kjo agjensi dhe Ministria e Punëve të Brendshme. Ai ka raportuar vartësve të tij se nuk do të jetë më drejtues i tyre. Ardi Iveliu u emërua në kryet e institucionit që kontrollon policinë e shtetit një vit më parë, në ditët e para të shtatorit 2022. Është e paqartë se çfarë ka ndodhur në zyrat e agjensisë së mbikëqyrjes policore. Pasi Iveliu prej muajsh kishte nisur një transformim të këtij institucioni, duke rritur dhe nivelin e forcës goditëse ndaj palishmërive në radhët e policisë së shtetit. Disa ditë më parë, ministri i Punëve të Brendshme Taulan Balla njoftoi se të gjithë efektivët apo drejtuesit e tyre që rezultojnë në bisedat e aplikacioneve Sky, ECC dhe EncroChat do të largoheshin nga organizata e policisë së shtetit. Nga bisedat që kanë bërritur pranë autoriteteve shqiptare nga homologët francezë, të cilët kanë rrjedhur në media, ka dalë dhe emri Ardi Iveliut. Ato lidheshin me kohën kur ai ishte në krye të policisë së shtetit, por përmendja e emrit të tij ishte në kontekst pozitiv.